personat e ndërruar të leshikus, sot është një ditë e veçantë, për arsye sepse kanë filluar shkollat, e në hapur dyert e shkollave, edhe pse ka vështirësi, ka probleme të vogla, probleme të mëdha, bërë për shtypje dije që edhe shtypi, edhe media dhe televizionet janë të qorientuara në këtë aspekt, për arsye sepse në prejnë çdo program edhe po ndodhë thoshin, duke lidhur Arion Velin, duke spërkatur një pemë, kështu jemi në media. I shehim hallet, shehim problemet, shehim të gjitha ato që duhen për këtë popull, vetëm për të shërbyer qeveritarëve. I kanë votuar dhe i kemi votuar një pjesë të tyre dhe u shërbejmë edhe si media. Por unë do ta bëj pak sa ndryshe. Kam ftuar një sociologë e cila do të më flasë për dy lafe për fillimin e shkollës, pastaj do ndalemi edhe në problemet tjera që lidhen me kështu. Dhe mbas ndaj në panel do të bashkohet profesor Bajar Gjoka për të folur edhe për fillimin e sezonit parlamentar. Më së mirë në studio e nderuar Regina Çuko. Kënaqësi që kam të studentuar. Ti je një sociologe e veçantë. Nuk e di se si të duk Tirana sot. Sot e rrëmuj, si gjithmonë, dita e hënë, e mos në fillimin e shkollës, fillimi veprimtarive të përditshme të thoja unë, pas pushimeve, sigurisht të krijohet një kaos. Më një se pash, kishin goxha strukturat institucioneve policore për të reguluar trafikun, sa të pak trafikun, pavarësisht që kemi fluks shumë të madhë lëvizjesh në Tiranë në këtë orë. Qëfar duhet të bëjmë ne? Përse kemi gjithë këtë rëmujtë? Tirana ka rëmuje, se qytetet e tjera, po për jetës e vërtetës, shkollat janë zbrazur. Po, atë dhe nga një indeks ishte bërë, ishte dalë që kemi regjistrime shumë të ulta në shkollë për këtë vit, do thotë që kemi një lëvizje masive, e cila është bërë problem, sigurisht që kemi folur të gjithë vitit për emigracionin. Dhe çfarë ndodhë përveç të emigracionit ku familjarët kanë shtektuar, do thoja unë, në vëndet pak më të zhvilluara, kemi po na ndodhë emigracioni, pra brënda vëndit po shvendosen nga rrethinat në metropon, që është Tirana, pra kre qyteti. Dhe shkollat ati kanë gjelur të zbrasta, detyrimisht dhe mësuesit fillon bie dhe numri, dhe kështu kalojmë në një zbrastir dhe një braktisje të qyteteve. Shumë sakt. Ende Tirana vazhdon me shkolla me turne, si zgjidhet kjo punë? Kjo është pra ajo çfarë po ndodh, pra braktisim ato qytete, si ato, ato kanë qytetërimin e tyre, kanë një zhvillim, kanë një kulturë, kanë një jetëgjatësi të arsimit apo të njerëzve të cilët kanë nxjerr individ, kanë nxjerr të shquar, kanë nxjerr arsimtar dhe po braktisen pikërisht për të ardhur në Tiranë sepse mendojnë që siguron një jetesë pak më të mirë, më shumë mundësi punësimi e të tjerë. Po sigurisht është një lirë, është një drejtë. Por është një drejtë për televizor. Po sigurisht është e drejtë. Por nga kjo, nga ana tjetër do të thotë që Tirana ka një fluks të madh. Ja siç e thatë dhe ju, mësimi me turne, ndërkohë që sjell një çrregullim shumë të madh në kemi shumë shkolla në ndërtim, në ndërtim. Por problem gjelet fakt zona Astirit që nuk ka një institucion shtetëror të shkollës. Po, dhe është një problem shumë i madh sepse krijon një kaos, aty është një zonë me numër të lartë banuesish. Dhe detyrimisht do të kishte edhe komunën e Parisit probleme është për shkolla dhe këto do të kishin edhe fresku është problem për shkolla, si shpjegohet? Ndonë nuk me ndohemi kur japim lejen e ndërtimit për palate? Ndoshta i kemi dhënë prioritet biznesit, do thëja. Kemi dhënë prioritet shqitjes së banesave, rritjes së çmimit katastrofik, dhe në këtë arsye më shumë mendojnë për buxhetin se sa për të ardhmen e fëmijëve. Sepse të mendosh për të ardhmen e fëmijëve do të investosh. Në institucion shtetërore normalisht që bëhen nga buxhetet e shtetit. Po pse kur është puna për të dhënë leje për një pallat në Mevrap japim atë lejen pallatit, pa menduar se këtu ushtuan 300 familje, pa menduar se këtu ushtuan 120 nxënës dhe ajo shkolla që është aty del jashtë përdorimit. Çfarë duhet të parapri? Don, a ka plan, planimetria, ka plan kjo qytet? Po sigurisht që ka ndosh. Do na ka antarësi në Bashkiak, a diskutojmë këta antarësi në Bashkiak se çfarë duhet bërë? Varet se sa prioriteti japin mendimit të antarëve të Shillit Bashkiak, se sa ju dëgohet fjala. Dhe nëse kanë prioritet data mbi në periudhën e vërtetës janë antarët e Shillit Bashkiak edhe pse 85 ka Arioni, pjesën tjetër e ka opozita, ne nuk e dëgjojmë.
Në çështë drejtë, nuk e kemi dëgjuar që diskutojnë për shkollat e për këto për ashtu. Jo, ideja është që duhet të shikojmë rezultatin, sepse me fjalë ose bisedime ose propaganda mund të bëjmë populizëm pa fund. Po. Në Tiranë ndërtohen rreth 150 deri në 200 pallate në vit, domethënë 700 çka ka vatu, 734 ka vatu nga mbrojtimi i pallatit. Jo, është e çuditshme dhe paratat që jepen, sidomos edhe për ndërtesën që u bë, që u ngrit një grup protestueshësh, për atë në qendër më duket është po, por edhe tha Tirana nuk ka kohë për të humbur. Tani Tirana nuk ka kohë për të humbur çfarë? Çfarë nuk ka kohë për të humbur? Për të betonizuar më tepër? Për çfarë nuk ka kohë për të humbur? Për të marrë sa më shumë para dhe për të shkuar atje ku nuk dihet ku shkojnë, apo për të menduar për një të ardhme, për të menduar për këta të rinjt, për të ndërtuar institucione, për të ndërtuar arsim. Po nuk po themi që në të parti, po për shkolla që bëna. Atë po them pra, okej, e lëm parkun, institucione për arsim, institucione, edhe mendoj edhe këtë, pse nuk kemi ne në Shqipëri një institucion riedukimi, ndërkohë që shikojmë shumë krime të ndodhin në fazën e adoleshencës. A do të kishte këtu një institucion i riedukimit dhe jo burgje? Do të ishte drejt kjo? Në vend që ndërtojnë pallate, hyrje, po më fal, po kush i blen gjithë këto hyrje? Kjo është e çuditshme. Sepse ndërtojnë pafund dhe thonë është shitur. Ti mendon se ndërton kot një ndërtues, jesh para të kot. Po kush po i blen pra? Atëherë edhe këto hyrje kush i blen kaq shumë? Ku jemi ne kaq? Ose kush kjo mirëqenie kaq e madhe sepse sa ne blen gjithë këto hyrje dhe të shtrenjta mbi të gjitha. Është ngritur çmimi, ka shkuar, ishte bash një indeksi që ishte bërë një nga agjentët imobiliar dhe thoshte do arritur mbi 300.000, do më 30.000 lekë të reja. Ishte arritur çmimi për çdo zonë, për çdo zonë në Tiranë. Po si ka mundësi? Ndërkohë që ne themi rrogat janë po të njëjta. Nuk e di se sa do ta mbaj fjalën e kryeministit që ka thënë që rroga do të. Po çfarë ka? Po vetë rroga më është veçale se ato një krizë tjetër më të madhe se nuk rritet. Dhe rroga ka një logjikë, do të jetë e koordinuar me rritjen ekonomike, nuk do të jetë ashtu. Rritja ekonomike është bërë propagandë që ne kemi vite që kemi rritje ekonomike. Po, si në po ta shikosh nuk po bëjmë fjalë fare për kopshtë çerë dhe kështu po. Kushtet në shkolla janë shumë të qëndrueshme, mos për banjat e për këto e për gjërat e tjera. Pse nuk e rregullojmë neve? Çfarë problemi ka se? Po ta shikosh fondet e Ministrisë së Arsimit nuk mungojnë. Fondet e bashkisë nuk mungojnë. Jo, prandaj them, jo, fonde kam mjaftueshëm. Mjaftueshëm për çdo gjë në këtë qytet, në këtë kryeqytet e në gjithë Shqipërinë. Por problemi është ku i kanalizojmë ne fondet ose ku na duken ne të arsyeshme për të investuar këto fonde. Dhe kjo është një çështje tjetër që duhet ngritur. Ku na duket ne arsyeshme apo ku ne mendojmë që këtu ka nevojë ose presin. Domthonë është vend për të pritur, ka kohë, nuk ka problem, sa ashtu janë mësuar etj etj. Por ndoshta si është të gjithë kjo nga ana sociologjike. Pse mbaq ai shumë ky popull? Ç'a më duhet? Po kjo është për këtë po themi. Unë e thash pak a shumë në formë popullore, që jemi mësuar me këtë lloj rutine, jemi mësuar të shtypemi, jemi mësuar të dëgjojmë, jemi mësuar të durojmë. Me këtë lloj jemi rritur sepse duke kaluar e kemi thënë dhe mos arri përsërisim për herë postkomunizmin dhe detyrimisht jemi rritur me këtë lloj sistemi. Megjithse e di çfarë mungon këtu bëjdo dhe është vënë re shpesh edhe nga pedagogët dhe në Universitetin e Tiranës ku un pata studiuar për sociologji, administrim politik sociale, profesor Dragoti e thoshte shpesh që ju mungon zhvillimi i të menduarit kritik. Dhe kushdo që e dëgjon këtë do thot direkt, ose kolegët e mi që kemi qënë bashkë në klasë, në bankat e universitetit, apo kushdo tjetër, mungon mendimi kritik. Që do thot kjo? Në momentin që një nëzënës, ose mësuesi, që në bankat e gjimnazit, ose që në nëtë vjeqare, themi, nëse do kemi një sistem të ngritur shkollor nga ana praktike dhe jo vetëm teorike, do të marri fund kjo, jemi shumë teorik në libra, jemi vetëm në libra, kur vjen fjala për praktik, ose kur mësuesi të pyet po pse e mendon ti kështu, nxë singel, pse sepse është një autodidakt, një riprodhim përmendësh, ja sa që ka lexuar. Nuk di ta logjikoj, nuk di ta arsyetoj dhe ta përmbledhi atë që ka lexuar, ose ta bëj të veten dhe t'japi një mendim kritik. Nuk e bëm, pse se edhe autoriteti mësuesit këtu tek ne nuk është i asaj që të ballafaqoj ose të krijoj një argument me nxënësin. Jo, duhet të dëgjosh, kjo është që them, unë është e drejtë, ti duhet të dëgjosh dhe stop. Jo, kjo duhet ndryshuar. Duhet ndryshuar. Pra duhet krijojmë një sistem praktik, ashtu siç është në gjithë botën, do thënë. Ne vetëm ne ende jetojmë me sistemin rus, ku teori, teori, teori pafund, libra
me ujra informacionet shumë të tepërta, të cilat këtë i futen dhe këtë i dalin, nëse kuptojnë shumë mirë këtë që unë them. Dhe në fund bëjnë atë provimin, por mendosh dhe ditën tjetër i kanë harruar. Të gjitha total, siç e kanë bërë provimin, ditën tjetër nuk mbajnë mend asgjë sepse janë gjëra teorike, të cilat thotë edhe u kanë dëgjuar. Kanë probleme të mëdha edhe me mbajtja e shkollës. Po sigurisht, po kjo është kryesorja. Prandaj dalim në këtë lloj përfundimi dhe prandaj nuk i ngrihemi dot qeverisë. Nuk po them që ok, jemi kundër qeverisë, nuk jam kundër askujt, nuk propagandoj asnjë lloj qeverie. Ama unë mendoj këtë që kur diçka më duket e padrejtë, duhet të argumentosh. Edhe kur dalim në protesta, ti del në protesta dhe rri kështu ose ulërasim kot. Jo. Duhet të kesh një argument. Pse? Dhe më ti duhet të di shkakun dhe pasojën e kësaj gjoja, atë leverdisë të si popull kjo gjë. Shkak pasoj, pra që edhe ti kur të dalësh përballë qeverisë, pra ti je një njeri, një arsimtar, je një djalë apo vajzë e re arsimuar, ke një mendim kritik, ke një argument, ke një logjik, ti do të bësh përpara për këtë vend, arsyetoje, binde, gozhdoje në këtë lloj forme. Nuk ka nevojë as ulërasësh as vërtasësh në këtë formë. Sepse kështu, nëse ti do kesh mendjen plot dhe do dish të argumentosh, kesh mendim kritik, ti nuk të del dot askush përpara. Dhe jo një qeveri që e përmbys, por përmbys një opinion të tërë dhe mund të bësh një ndryshim, mund të bësh revolucion. Siç kanë bërë brezat e dikushëm që edhe sot e kësaj dite mbajnë qëndrim. Ne kemi dëshuar ministrin e arsimit, është në dëshkim që i ka bërë Rama, apo nuk sjell asnjë gjë se ai ministrin e shëndetësisë mori pruri ministri i arsimit, akoma kështu. Ka në një fakt. Këto lëvizjet ministrore janë pak si çoka, mund të thonim. Ndoshta nuk e di sepse është edhe fjalë tepër, ndoshta nuk takon fare. Jo, po jo. Ta quaj të tillë, por unë do të thoja shikoj rezultatin. Nëse X ministri mund të vinë nga çdo shtresa, mund nga çdo profesion i mundshëm, mund të jetë doktoresh dhe mund ta bëjë shumë mirë rolin e ministres arsimit, sepse ka njohuri të mjaftueshme ose ka dëshirën dhe ka pasionin për ta bërë atë gjë, për të sjellë ndryshim. Por rezultati është ai që e vendos. Rezultati është ajo që ve notën në fund. Nëse ne shikojmë ndryshim në arsim, nëse ne shikojmë ndryshime për mirë, do thoja, që ose marrim parasysh problematika dhe i sjellim, unë dëgjoj shumë zënës sot që thonë, jemi të çorientuar nga përmbajtjet e librave. Kur vjen faza e maturës shtetërore të provimit, nxënësit kanë studiuar me libra të ndryshëm, autor të ndryshëm në shkolla të ndryshme. Po pse duhet të jetë kjo? Ka shumë autor kemi ne sa nuk mund të bëjmë një zgjedhje për të gjithë shkollat e Tiranës të kenë të njëjtët autor, të njëjtën përmbajtje dhe të njëjtën logjik të redaktimit, do thoya të librit ose të kapitujve që mund të ndërtohen. Është shumë e nevojshme sepse ata çorientohen dhe mësuesit vet nuk janë të orientuar, thonë çdo vit kemi përmbajtje të ndryshme. Pra çdo vit duhet të ndërtojmë, ok, është detyra e tyre të ndërtojnë lëndën, të ndërtojnë pasqyrën etj. Të vitit të po puna është edhe njohuri duhet të jenë më të përmbledhura. Sepse dhe çorientimi nxënësën me informacione të tepër, ta burim pa fund, ndërkohë që thelbi asaj që ata duhet të mësojnë, të mbajnë mend është një përmbledhje shumë e shkurtër, e cila nuk preket dash, madje ana shkalohet dhe nuk vjet as në praktik, që duhet të jetë baza. Shkolla duhet të jetë praktike, që nxënësi ato që lexon ta vëri në jetë dhe ta ketë pjesë të tij, që të thotë, "Oh, vërtet isha në shkollë sot." Ku prindi pyet, e diti që prindi pyet çfarë mësuat ju sot dhe nxënësi rikshu, "A nuk e di, ja lexuam diçka dhe kaq." Do thonë, diçka shumë sipër iku, një ditë e shkuar dëm. Një ditë e tërë në shkollë e shkuar dëm, ndërkohë që mund të thotë, bëm këtë, të recitoj gjërat një nga një. Edhe prindit vetë ja thotë, do ai kur të dalë nga shkolla të dalë i lexuar i mësuar, ti ketë ato gjëra ti ketë në kokë. Dhe kështu rritet një fëmijë i edukuar, një fëmijë i cili nesër ti e shikon dhe prindi vetë kupton që fëmia im nesër do jetë dikush i njëjtë. Sepse shko sa mirë i ka kuptuar gjërat dhe sa mirë po i logjikon gjërat, nuk është një robotik. Normal janë bërë dhe nga teknologjia. Qartë. Dhe mjekët kanë vënë alarm sepse teknologjia sot po i bën fëmijët pasiv. Dhe po kalojmë një autizëm teknologjik, një autizëm modern, i cili nuk lind por zhvillohet, pra mësohet. Duke qenë se ne po i marrim gjërat shablon, shikojmë televizorin dhe nuk na prodhon imagjinata. Nëse e mban mend, mësuesit tan dikur na kanë thënë libri, kur ti e lexon të krijon imagjinatë, të fut në një botë tjetër dhe kur ti e lexon, ti prodhon imagjinatë, truri jot fillon funksionon dhe ti krijon një botë dhe të bukur mendore dhe shpirtërore. Ama kur ti e shikon kështu shablon, syri jot, sepse jo të gjithë e kanë memorin vizive. Dikush e ka të lexuarin, të mësuarin, të lexuarit me zë të lartë, dikush e ka vizive që e fikson direkt. Mos ta kanë në përshkak të teknologjisë, nxënësit, mos janë përpara mësuesve.
nuk i don, mësus për shkak të moshës, për shkak të atyre, jam mësuar me gjëra mekanike, janë gjëra kështu, se teknologjia nuk e ndalon dorë, se nuk ndalohet vatja me hënë. Nuk e ndalon dorë emocionin e iPhone 14, të Samsungu, të tabletës. Po, nuk ndalohet, absolutisht. Ma dje duhet shruar. Kështu të kështu da, se anakronik nuk jemi ne, nuk të dani, nuk do punojnë mani, nuk do andesim mani. Jo, jo, s'u Ma aritmetika nuk vetë më në nivel, duhet jetë në një vegjë tjetër. Nuk bëhet fjalë për të kthyer mbrapsht, bëhet fjalë për të shkuar përpara në mënyrën e duhur. Pra që ne mos i përdorim ato që na ofrohen shablon nga bota moderne, ti përdorim ashtu siç na vin, shablon. Jo, kjo është ajo çfarë unë po dua të them. Nuk po them të ikim mbrapsht, ama e di çfarë ndodh me teknologjinë siç po themi. Mësuesi kërkon në klasë nxënësit të bëjë një projekt në PowerPoint. PowerPoint është një program i cili ndërtohet edhe me anën e shkrimit edhe me anën e audiovizive që krijon modele për të bërë sa më të rëndësishme. Dhe çfarë ndodh ose në Word? Nxënësi shkon në internet, e kopjon siç është, as nuk e lexon fare, e merr, e hedh në USB dhe paraqet projektin në klasë. Çfarë fituam ne në këtë? Çfarë fitoi ky nxënës këtu? A nuk duhet të ketë pak më shumë kontroll ose të kemi se për hir të vërtetë shkolla Durrani se sot ky erioni ka mbetur vetëm me një bank, me një parull si në kohën e nëmërit që edukimi është i mirë për të gjithë ose kështu, paka shumë aty janë edhe ato që janë shkruar për muret e shkollës se unë qikoj. Dhe me ndë rrasë të zëzë, cop, cop. E, kjo është pra, po kemi ngellur në faza teorike, pa ngjyra, unë e mbajmë mëndeve, kemi pasur një mësuset, cilën nuk e arroj, Ina Kasimati, Ina Kasimati, cilën e përshëndes shumë, sepse është në një fazë të vështirë shëndetësore, e cila gjithmonë e bënte orën mësimore shumë të veçantë. Në ndërton të bankat në formë rrethore. I ishte ato bankat klasike në rreshta dhe në e bënte në rrethore dhe gjithmonë orën e mësimit e fillon të me një loj. Ne ishim gjimnazist, që nuk konceptojë, pëton, në loj në gjimnaz. Por, sigurisht që ka të bëjë shumë ndësia e mësusit, pa që mësë të qëndroj klasik. Duke qënë klasik dhe vetëm shkruan atje i këtën dhe kur rizin zënsit, dhe shkruan pa pushim, nxënësi lodhet dhe humbet vëmendjen. Vëmendja e studiuar, vëmendja e nxënësit është të rritur është 30 minuta. Maksimumi, nëse do kemi një mësimdhënie shumë aktive, ndërsa normale është 10 minuta. 10 minuta të kapësh nxënës, 10 minuta dhe t'ia japësh informacionin me atë përqendrim, atëherë ke kryer detyrën tënde brenda 45 minutave. Por nëse ti e humbet dhe i kthe kurrizin dhe vetëm shkruan, ai detyrimisht e ka humbur. Mos vallë vetë librave, mos do blerë në një tablet. Tablet. Pra arsye sepse në thelb mësuset komunikojnë tek kohën me WhatsApp, me ashtu me ndonjë me familje me kështu. Dhe duke komunikuar në WhatsApp, për çfarë mos komunikojnë kështu në rrjetet tjera sociale që mbrohet dhe fëmija, se bota në Amerikë me tabletë është, në Australi me tabletë, në Evropë me tabletë. Mirë, këtë futemi në çështje tjetër, vetëm nëse tabletët do siguroheshin nga institucioni shtetëror, sepse nuk mund të vëmë paraprgjegjësisë dhe familjet cilët nuk e kanë, po nuk e kanë kushte, prandaj ndodhen edhe këto akoma. Po kush do të librat fal ashtu, nga klasa e parë ndër kënë nda fal. Po janë ato që janë përdorura, më duket, që i fshin nxënësit dhe rikthehen në auditore, në klasat e mësimdhënies. Por, shikon, nuk është zgjidhja kjo, dhe tableti ndoshta duhet i qëndrojmë dhe pak librit, mos të kalojmë çdo gjë ta digitalizojmë. Libri ka rëndësinë e vet. Për sa kohë nxënësi, sepse tabletin do ta preki, telefonin do ta preki, gjatë gjithë kohës, në momentin që do futet në punë. Kemi një fenomen tjetër ne që libri e ka zgjedhur. Libri i vet është futur edhe kështu me shkrim nëpër rrjetet sociale, në çdo rrjet social dhe kanë hap portale gjëra. Edhe me zë. Shumë libra janë me zë. Atëre, çfarë bëjmë neve, ku jemi ne? Po do arrojmë të shkruajmë. Tani, dhe tani nxënësit kanë harruar të shkruajnë. Nuk njohin ën, nuk njohin ë të fundore, i mbyllin fjalët të shkurtuara, dhe komunikimi sot, po ta vesh re nga brezi i ri, është gjysmak. I bëjnë FLM. Shkurtimet e fjalëve. Shkurtimet e fjalëve, okej, mësohen, për shpejtësi në mesazhe, po jo të jetë gjuhë zyrtare. Këtu ngatrohen. Dhe e quajnë gjuhë trend, e quajnë gjuhë cool, në kohë që harrohet që e folura normale didakti është shumë i rëndësishme për treguar se sa i arsimuar, se sa kapacitet mund të ketë një individ që del nga bankat e shkollës.
Dhe ju të harrojmë të shkruajmë. Ky është problemi më të shumë. Kemi harruar të shkruajmë, të lexojmë. Duke u marrë me tastierën, vetëm i shikojmë tastierën, po e din përmendësh të gjithë. Ato gërmat aty. Po, dan do s'do edhe në botë kemi me dorë ulur tani, edhe firma e presidentit është vull, nuk është më, është firë danë, si të bëjmë tani se... Jo, mund të bëjmë paralel të dyja. E di pse... A di që edhe mësusat ditarët i bëjmë me kompjuter? Po, ashtu duhet. Po, ditarë shkollor bëjmë. Ashtu duhet sepse është një e shkrimi zyrtar, që mos të kemi keq kuptime nga shkrimi i dorës, normalisht sepse nuk mund të shkruajnë gjithë një lloj dhe nuk i kanë gërmat të pastra të qarta. Ajo një e shkrimi zyrtar që të gjitha lexojnë pastër dhe ta kenë të qartë. Çfarë ndodh nga kjo? E di për çfarë kontrollohemi kaq lehtëshëm ne tani, sepse duke na orientuar në këtë formë që jo, nuk ka nevojë të shkruani, sepse çdo gjë është digitalizuar, nuk ka nevojë të lexoni sepse mund ta keni në tablet, lexoni aty. Nga kjo gjë që po ndodh, nga ky kalim, ne po kontrollohemi dhe po përdoremi si marioneta. Nga çdo kush që ne na thot, prandaj ndodh kjo që themi pse bindemi ne, nga kjo gjë bindesh, sepse ti duke e ftohur gjendjen tënde, individin tënd, humanitetin tënd, sepse kjo gjë të sjell shumë ftohtësirë. Çfarë ndodh? Kemi parë shumë paralelizma në rrjetet sociale, ku ti i shkruan ha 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 me të qeshur dhe bën ato emojt, dhe nga ana tjetër ti fytyra jote është një akull i kështu, është i ftohtë komplet, këtu dhe aty bën të qeshurin. Çfarë ndodh? Domethënë kjo nuk tregon gjendjen tënde reale. Ti vërtet këtu je ftohtë, bën një human akull. Ndërkohë që më përpara, çdo gjë që ne ftojmë me gjendjen artificiale, se është koha e ardhmës së saj. Pra, nuk mund të ndalon të do bota kineman, nuk mund të ndalon të do televizorin, nuk mund të ndalon të do telefonin, nuk mund të ndalon të do internetin. Ora, mos kemi çështje të përshtatjes neve, nuk mund të përshtatemi. Jo, nuk është përshtatje, ne jemi përshtatur. Në vetvetë ti përshtatesh, nuk i shpëton siç e thatë, nuk shpëton dot nga kjo lloj gjendje. Kjo është e ardhmja. Por puna është si përshtatesh ti. Ka të bëjë shumë, nuk është përshtatja me të gjithë një lloj. Puna është çfarë kërkon ti, çfarë kontributi do japësh ti shoqërisë dhe si do përshtatesh. Nëse ti do jesh thjesht një konsumator i kësaj gjëje dhe turi jot nuk do punoj më dhe thjesht do konsumoj, atëherë këtu ti e humbet luftën tënde me jetën reale. Ti heqësh Facebook-un, ti heqësh celularin, ti heqësh internetin një fëmije, unë them se është jo, e pamundur, sidomos aty prezi. Nuk ka arsye për t'i hequr. Nuk ka pse merrin masa të tilla sepse duhet të jetë koherent me kohën, me bashkëmoshatarët dhe me çdo gjë që ndodh. Ama paralelisht duhet të ketë një jetë reale. Paralelisht duhet të jetë një individ që funksionon normalisht. Mos jemi neve kështu profan, nga që kemi bërë atë jetën primitive, duam të transmetojmë fëmijëve dhe në vend që të vëmë vetë llanxherin me sytë. Jo, nuk ka të bëj fare. Ideja nuk po e kupton ndoshta thelbin që po përpiqem të them. Po them që individ apo faza adoleshence po bëhen individ pasiv. Nuk janë aktiv në jetën reale, këtë po them. Pra janë individ të cilët i ke parë që ato protestojnë nëpërmjet Instagramit, protestojnë nëpërmjet rrjetit social. Do me thënë, jemi mbyllur aty e gjithë jeta jonë është futur brënda një telefoni, është futur brënda një tableti. Po jeta reale ku është, ti ecën në rrugë dhe nuk e një për e shikon shtu. Ndërruar, po ti shikon një ndeshje futboli, o lambi i lam, dhe goli përshëndetet me gjithë telefonat e ndezur, me goli, do në gjithë stadiumi, 30.000 veta. Një kjo është një efekt. Jo, nuk më kuptove. Po, kjo është edhe të shkolla, kjo është edhe të autobuzi, kjo është edhe të tjetra, kjo është edhe të komunikimi. Po, ti përshëndet është me një mik këtu në Facebook apo në Instagram. Ti përshëndet mikun dhe kur e takon në rrugë nuk i flet fare. Po, kush është e drejta këtu tani? Ti që e takon atë individ aty dhe nuk i flet dhe këtu që e përshëndet. Kush është jeta reale këtu? Ne duhet të kemi një dallim. Po ngatrojmë jetën reale, të jetuarit, të përditshëm, të arriturit, atë që ti kërkon. Edhe çfarë do prodhojmë ne? Çfarë individësh prodhojmë ne këtë? Atë që po themi marioneta, që na komandon çdo kush si ka dëshirë. Dhe kjo gjë po arrihet sot. Ajo çfarë thuhet zbatohet, kaq sepse ai individ është këtu. Momentin që ti je këtu gjithkohon dhe nuk e ke mendje çfarë po të thotë personi tjetër, ai e miraton, e bulos, e vendos vetë çfarë do lloj gjëje që thotë. Këtë po provojmë. Nuk po themi, nuk kemi kundër. Duhet ta përdori aq mirë, duhet bëhet një IT nëse dëshiron. Teknologjinë ta përdori në majtë të gishtave, ama të ketë paralelisht jetën reale shumë aktive. Për çfarë po sugjerohen sot shumë aktivitetet sportive? Pikërisht për të mbajtur trupin në formë dhe mendjen në formë. Siç thonë, mendja është ndosh në trup të shëndosh. Për të qenë sa më larg sëmundjeve. Po sporti nuk e bën do pa rrjetet sociale, pa... Pse nuk e bërë ti do luash në fush, nuk ka nevojë telefoni, futet në çantë, e stopon për një orë apo dy orë dhe ti
vazhdo aktivitetin tënd jetë reale. Pastaj se çfarë poston ti rrjetet sociale, një foto, një video nga jeta që çfarë bëre ti, atëre po. Jo të bëjmë sikur mbajmë topin në dorë, bëjmë foto. E postojmë dhe unë kam luajtur basketbol, apo unë luajta volejbol, futbol e tjerë tjerë, dhe në vërtet je lëshove topin, sa po bërë foton dhe shkove, ulen kafe, semi atje, dhe po shikon tani komentet se çfarë po merr. Po, shikoj të rion dhe dua, pse të mos ta bëjë unë. Dan, se ka një problem kjo, se kjo është bërë trendi tani, është bërë ashtu. Ka një problem, ose ne nuk jemi në një hap me të vërtetën, ose na mungon teknologjia, po, ose nuk e di se, dhe kjo, unë kam dëgjuar atë drejtoresh në Facebooku, të edhe ka thënë, unë nuk i ndaloj vajzat e mia të bëjnë çfarë duan në telefonin dhe në Facebook. Në Amerikë? Të duan, çfarë të bëjnë, çfarë të duan? Bëjnë, së ndaloj do, unë nuk kam dëgjuar asë njerë, thotë. Dan, unë e kam vëndë, që atë të kuptojnë dhe i kur shkufiri, se sa duhet përdorë dhe sa duhet përdorë. Dhe shikoj një realitet tjetër që... Po jo, paralelitet në shtëpin, luftojmë një patë me ata për të mos lënë telefonin. Po mua përsëri më duket gabim, sepse e shikoj që kur i lë të lirë dy fëmijë të klasë 3, klasë 4, klasë 5, ata diskutojnë me njëri tjetrin vetëm për rrjetin social. Po pikërisht. Edhe mësimet i kanë shkrirë atë absorbuar atje. Po jo, ai është kjo gjë e mirë apo gjë e keqe? Po si ta zgjidhim? Më thuaj ti, se neve kemi ne themi jo, libri. Po jo, duke i ofruar. Nuk merr ai libri, ti librin mund të hapësh telefonin dhe shihë lexon librin, ne ke librin në fund. Po çfarë po ndodh pra? Këtë po themi, çfarë po ndodh duke lexuar në ekran telefoni, këtë po them. Po digitalizohet çdo gjë, ti po futesh brenda atij. Brenda jeta jote po bëhet telefoni, po bëhet tableti, po bëhet kompjuteri, laptopi. Ndërkohë që ti ke jetën tënde, jetoje jetën tënde, fëmijët, siç po them, klasa 3 e 4 nuk duhet ta prekin fare telefonin. Përveç se informacioneve që duhet marrin nga interneti apo çfarë duhet të studiojnë nga ana e internetit. Jo të komunikojnë dhe të shikojnë sepse po bëhen pre edhe e individëve të cilët shkaktojnë krime. Që nuk duhet ta përmend si. Jo, jo, po ti e përmendim. Në ti bën mëse krime vijnë nga interneti. Vinë sepse po ekspozohen. Në interneti, po është në internet. Po ekspozohen, jo se nuk po them vinë nga internet. Po ekspozohen fëmijët, dashur pa dashur, së tepërmi në internet, duke u bërë pre e tyre, dhe po ngrihet një alarm shumë i madh. Ndërkohë, okay, po ndërtohen struktura, rrjetet posaçme për t'i diktuar dhe për t'i parandaluar, po prapë është e pashmangshme në momentin që një prind thotë mund të bëjnë çfarë të duan, atëherë ajo nuk e ka ide se çfarë rreziku paraqet ajo lloj. Ose lëre çfarë ndodh procesi të rritjes së fëmijës duke u përqendruar në aktivitetin e jetës artificiale, do thënë. Por rreziku që i kanoset duke folur me individ të cilët nuk i njeh, me individ të cilët shtiren sikur janë dikush tjetër. Dhe në fund ndodhen ato që ndodhen, që janë shumë të rënda për jetën sociale dhe janë të pashmangshme. E kuptova. E kuptova. Don për ta mbyllur dhe këtë diskutim. Si shpjegohet që neve kemi me qindra policë, me qindra makina, me qindra çdo gjë dhe neve nuk zgjidhim do problemin e trafikut në Tiranë? Ndoshta sepse kemi shtuar shumë konsumin e makinave. Kemi nga 2-3 makina për shtëpi. Po kemi makina. Pse don koha duhet koha makinës? Po trafiku është i pashmangshëm ndoshta edhe në gjithë botën, por strukturat s'ka një në shkolla, trafiku në Tokyo, se fëmija del nga pallati vetë në shkollë, e ka shkollë aty. I ka nafër. Po, të fanderoj që të kisha në studio, ti do vazhdoj të pjesën e dytë në emision me Zotin Berg Gjoka, në ndërruar të lëshikus, falimderit për mëne, falderoj Lajthiza që më bën të këta emision ka të këndshëm, dhe të diskutojmë për një qështje shumë sensitive. Të gjithë i bëjmë profesorat, të gjithë bëjmë të ditur, të gjithë bëjmë japim mend, se s'duhet marrë telefoni, duhet marrë telefoni, interneti s'na dëmton, Facebook s'na dëmton, ashtu. Ka një çështje e cila duhet lënë specialistëve. Duhet të folur me ato reminiscencat e të kaluar s'duhet hedhur mbrapa dhe duhet parë me ato që vjen para. E kemi të vështirë ta bëjmë, si në çdo problem. Faleminderit për vëmendjen.